Një burr në moshë të thyer jeton të me të birit, nusën e të birit dhe djalin e tyre 4 vjeçar. Duart e të moshuarit dridheshin. Shikimi i tij ishte i paqartë kur kapte gotën e çumshit i derdhe në mbulesë. Djali dhe nusja u nervozuan nga kjo rrëmuj, kështu që i bën një dyres drurit dhe e lan të hante vetëm në një cep të dhomës. Duke qenë se gjyshi dikur kishte thyer disa pjata, ata i jepnin të hante në një tas druri. Kur gjyshi shihte të tjerë në familje, ndonjëherë nga sytë e tij i rridhin lot ndërsa hante i vetëm. Megjithatë, fjalët e vetme për të ishin qortimet. Katërvjeçari vetëm shikonte i heshtur. Një ditë ai po luante me disa copa druri në dyshemë. Dhe jati e pyeti se ç'po bënte. Po bëj një tas të vogël për ty dhe maman, që ta hani kur të plakeni. Ata u habitën aq shumë nga fjalët e birit, sa mbetën pa fjalë dhe nga sytë e tyre rrodhën lot. Megjithse nuk than asnjë fjalë. E dini se ç'duhet të bëni. Atë mbrëmje e morën gjyshin me butësinë në tryezën e familjes dhe nuk i kushtuan me rëndësi rrëmuës që a i bënte kur hante. Kujdesuni për veten dhe ata që doni, sot dhe çdo ditë.